Përmes një fanzone të ngritur nga Bashkia Nodone e qytetit banor të Pogradesit, por edhe pushues, ndoqën në një ekran të madh ndeshjen e futbollit të kombëtarës sonë me Serbin. Me thirrjet për Shqipërinë, i gjithë Odeoni ishte përmbushur për plot mbrëmjen e së shtunës. Ekipet kombëtare të Shqipërisë dhe Serbisë në futboll e kanë përfunduar ndeshjen pa gola, të mbajtur ditën e shtunës në stadiumin Arena Kombëtare në Tiranë, dhe kështu kanë siguruar një pikë secila. Shqipëria ka humbur shansin që të dalë nëpërsi përmes një penalltie në të cilën ka dëshmuar të shënojë Reimanaj. Shqipëria dhe Serbia janë pjesë e grupit K për ndeshjet kualifikuese në kampionatin botëror 2026 së bashku me Letoninë, Andorrën dhe Anglinë. Në Pogradec dhe jo vetëm, ndeshja e kombëtare sonë të futbollit me Serbinë u ndoq edhe përmes televizorëve në lokale të ndryshme.